Motra e Bardit i ka dhënë fund beqaris ditën e djeshme në një ceremoni ku nuk munguan miqtë dhe familjarët. Sigurisht e pranishme ka qenë dhe Sara Gjordeni, e cila ka postuar momente mjaft ëmbla me familjen e Bardit në rrjetet sociale. Mirëpo sërish nuk i ka shpëtuar syrit të kritikëve online. Në një nga fotot e postuara shfaqet Sara, Bardi dhe nëna e tij e cila ishte ulur pas në makinë. Detaj ky që për një ndjekës është dukur ofendues fakti që nëna e Bardit nuk është ulur para në makinë, e cila nuk ka nguruar të shkruajë një mesazh Sarës. Oj Pler, pse nëna e vjetër përmas e surat yt përpara, shkruan ajo, teksa Sari ka kthyer përgjigje publikisht. Çfarë gjuan ndaj meje sikur e ka mulur për rroba shmezor, sepse edhe vjera ime ishte ulur me burrin e saj pas. Ky mentalitet është për me nder në banjo, as në kosh jo. Shqiptare dhe kur s'ke bisht ta gjendet ta ngjit, një nuse e mirë e di që përparësia dhe respektin ndaj nënës së djalit tregohet në situata me kuptim plota gjatë jetës, shkruan Sara. Nga ana tjetër, Rish Banoria ka publikuar gjithashtu dhe momente emocionuese të partnerit të saj Bardi Drizi gjatë dasmës së motrës. Sara ka ndarë me ndjekësit e saj në rrjetet sociale momentin kur këngëtari i përcjell të motrën. Në pamjet të publikuara nga Sara tash jeni duke u përqafuar me slotësh. Një burr i fjalës që sot përcolli motrën me fisnik ka shkruar Sara në postimin e saj në Insta Story. Kujtojmë se Sara dhe Bardi janë një ndër çiftet më të përfoluara të edicionit të tretë të Big Brother People Mania. Dyshja u njohën gjatë garës dhe vazhduan romancën e tyre edhe jashtë shtëpisë.